Në një kohë që publikimi i të dhënave të vjedhura të policisë dhe të shtetasve shqiptar nuk ndalet prej më shumë se një viti, qeveria Rama zgjat të mbyll dyert për gazetarët kur kjo çështje diskutohet në kuvend. Socialistët pranuan kërkesën e drejtuesës së Akshit Linda Karcanaj, që seanca dëgjimore për sulmet kibernetike të zhvillohej pa praninë e mediave në sallën e mbledhjeve të Komisionit të Sigurisë. Për shkak të faktit që gjatë diskutimit do drejtojmë një informacion të konsiderueshëm i cili është i klasifikuar, sekret ose tepër sekret, unë do t'ju lutesha që seanca të zhvilloj pa praninë kamerave me dyert të mbyllura. Por kjo u kundërshtua me forcë nga antarët e opozitës në komision. Një seancë dëgjimore e ka vlerën e vetë për të informuar sigurisht deputetët e parlamentit, ata të komisionit sigurisë, po të mos harrojmë që ajo çfarë ka ndodhur pret edhe publikun. Ne jemi vetëm halk në gjithë piramidën e ndërtimit të shtetit që mbajmë lidhjen me publikun për institucionet e sigurisë. Sipas kryetarit të Komisionit të Sigurisë, Nasip Naço, zgjidhje për të ruajtur sekretet, që edhe pse nuk janë më të tilla, u gjet tek dorëzimi i celularëve nga deputetët dhe largimi i gazetarëve nga salla. Çdo gjë që është elektronike do dorëzohet përveç atyre që janë brenda rregullave sigurisë, duke filluar nga celularët. Për këtë çështje të hënën edhe presidenti i Republikës Bajram Begaj mblodhi 3 muaj pas shpërthimit të skandalit të sulmit iranian Këshillin e Sigurisë Kombëtare, ku edhe atje nuk pati ndonjë njoftim zyrtar lidhur me diskutimet e zhvilluara dhe vendimet e marra. Kyçi e dyerve për media dhe sjellja e institucioneve ndaj gazetarëve ishte pjesë e raportit problematik të Komisionit Evropian për Shqipërinë që u publikua këtë të njëjtën.